Dasma Shqiptare 2017 prezanton. Jam 62 vjeçe, e jam goxhën e mosh. E të them të drejten, kam pasur një jetë të mbushur me angazhime. Kam patur edhe halle, edhe gëzime, por ama gjithmonë jam munduar ta mbaj veten. Kur martova vajzën e djalit tim, pra mbesen time, ishte një nga ato ditët që nuk harrohen lehtë. Ajo ishte rritur para syve të mi. E kisha ndjekur hap pas hapi dhe tani po shihja nuse. Gëzimi ishte edhe më i madh sepse ajo u martua me një djalë nga një qytet bregdetar në jug. Ishte pikërisht nga zona ku e kam origjinën time. Djali që mori, pra burri i saj, është 25 vjeç. Një djalë i ri, i pashëm, plot energji. E mbesa dukej shumë e lumtur me të, dhe për mua kjo mjaftonte. Unë kisha jetën time në qytetin tim, e ata të tyren andej poshtë. Por pas disa muajsh nga dasma, mbesa me merr në telefon. Bëm muhabetet e zakonshme se si po shkonte jeta e re, e ajo më thot: "Gjyshe, bëhu gati se do vi të marr. Do të vish të rish tek shtëpia ime disa ditë e të shkojmë në plazh bashk, se e di që ti mbaron për det." Në fillim e refuzova. "S'dua t'ju rëndoj," i thash. "Jeni çift i ri, keni jetën tuaj, s'dua t'ju bëhem pengesë në përkëmbë." Por mbesa as që donte të dëgjonte. Ajo këmbguli me të madhe. Me tha që shtëpinë e kishin të madhe, e dhoma kishin boll, dhe nuk kishte kuptim që unë të rria në vap në qytet kur mund të shkoja atje. Në fund pranova. U bëra gati dhe ajo erdhi e më mori. Shtëpia tyre ishte tamam ashtu siç më kishte thënë, shumë e rehatshme dhe mbi të gjitha shumë e freskët. Ishte pranë bregut të detit dhe ishte një shtëpi e bukur. Ditët e para ishin mjaft të qeta. Kishim një lloj zakoni që unë u përshtata shpejt. E mbesa kishte filluar një punë aty në qytet, por e kishte turnin e dytë, që do të thotë se i kthe çdo pasdite e kthehej vonë në darkë. Mëngjeset dhe paraditet i kishim të gjitha për vete. Zgjoheshim herët dhe të tre bashk zbrisnim në plazh. Mua më pëlqen shumë noti. Jam një grua që lëviz shumë, e nuk rri dot gjatë e shtrirë në çadër, kështu që shumicën e kohës e kaloja ose duke ecur në breg, ose duke notuar. Ata të dy rrinin më shumë të shezlongët, por pas disa ditësh fillova të verej një detaj. Sa herë që dilja nga uji, ose kthehesha nga ecja, e kapja burrin e mbesës duke me parë fshehtas, e unë ktheja kokën në rastësisht e ajo mbante shikimin të kon. Kur e shihte që unë e kisha kapur duke me parë, nuk e kthente kokën me njan i zë në faj, por vinte buzën e gaz dhe akoma vazhdonte të mi ngulte sytë. Mendova me vete sa i lasdruar qenë ka ky djalë, por e merrja si diçka pa të keq, si një lloj shakaje e djemve të rinj. Mbyllja sytë e vazhdoja punën time, e as nuk e shihja si problem. Por ditë pas dite, situata filloi edhe të ndryshonte. Kur mbesa bëhej gati dhe ikte në punë, e unë dhe ai mbeteshim vetëm në shtëpi,
e ndërsa vapa jashtë ishte e madhe, e ne ishim mbyllur brenda në atë freski. Unë thjesht ulesha në salon, lexoja ndonjë gjë ose shihja televizor, ndërsa ai sillej vërdall nëpër shtëpi me punët e veta. Një ditë erdhi aty e ul bashkë me mua në salon, e ndërsa Mesa ishte në punë. Filluam të flisnim për gjëra normale. Ai më tregonte për detin, e më tregonte më shumë edhe për punën e mbesës sime. E ndërsa ai, duke folur, ndroi temë krejtësisht. Sa e mirë që je, më thaj. E ke mbajtur veten shumë, e inshallah të ngjan mbesa dhe kur të plaket zonjë, kështu siç je ti. E mora një herë si kompliment, por prap më ngacmoi diçka në mënyrën se si ja tha, dhe ja ktheva aty për aty. Ç'ke që të jam bërë fiksim, i thashun. Por ai më dha një përgjigje që nuk e prisja kur do ta dëgjoja. I kam merak gratë në moshë, më thaj. E unë shtan nga aq shumë, e më duk sikur nuk dëgjova mirë. Po si ore, i thashun. Çfarë mbeset e kam dhënë unë, gjithat vajzët e re e të mirë, e ti më shikon mua. Ai bëri një lëvizje me duar, sikur po më tregonte diçka. Ngriti supet e më tha, po ç'të bëj, tha, kështu jam unë. Dhe s'është punë që bëhet, se me thënë të drejtën, të ndëroj me te, aq e mirë që je ti. Unë ngrita në këmbë me një herë. Biseda ati kishte kaluar çdo lloj kufiri dhe nuk mund të rrija me aty ta dëgjoja. Ua, i thash, unë po iki në dhomën time, se ti ke filluar të flasër për qartë. Nuk e di as se çfarë po thua. E unë nisa unë të dilja nga saloni. Por ai unë ngrit pas meje. Prit, më tha, rrim edhe pak bashk. Unë nuk ndalova, thjesht ktheva pak kokën dhe i thash, jo, po të rri akoma, kush e di ç'do me bësh. Jo, rri dhe pak, thaj. E përpara se të bëja hapin tjetër, ai me kapin nga krahu. Ishte një kapje e plot që më ndali në vend, e unë u ktheva nga ai për t'i thënë të me lëshonte, por ai s'me dha as kohë të flisja. Me ishte afruar aq shumë, e deshit me puthtin e buzë, por unë largova kokën e me puthi në gush, por unë ngela e habitur. Të gjitha ato mendime që kisha për te, si kur një djali lazdruar, më ndryshuan tërësisht, sepse ky s'ishte lazdrim, ky ishte teprim. Fakti ishte që nga habia nuk bëra asnjë reagim për ta ndaluar. Nuk i thash asnjë fjalë, e kur ajo e kuptoi që nuk e kisha ndërmend t'i thoja mos ta bënte atë gjë, ai vazhdoi. E uli kokën dhe filloi të më pyethte të fyti. Me pas i kaloi duart tek beli im dhe filloi të më lëdhatonte, pa prishur fare trezin. Në atë moment, ngrita duart e mia dhe ja vendosa mbi shpatullat e tij. E fillova ta lëdhatoja dhe unë. Nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjni videon like, a nëse nuk doni, komentoni ose bëjni subscribe.